Thik politike. Unë pajtona me pjesën më të madhe që e tham para falësit. Unë me të vërtet pëndjekje që ardhje shkaku se ke një iniciativë qytetare se ishte halli konkret i drejt për drejt për shtrejtimin e tarifave të energjisë elektrike. E në këtë rast një subjekt i caktuar politik, jashtë parlamentar, e shkatroi këtë iniciativë, duke bërë protagonizmin. Sigurisht që zoti Molliçaj vjen prej një partije që ka një përvojë, një eksperiencë me aksionet në rrugë veçanërisht. Megjithatë dallojnë, sepse vetëvendosja për shembull kur ka protestuar edhe kur ndonjëherë ka eskaluar protesta, ka pas kauza më qënësore, të themi për asociacionin. Por, nuk është kauzë e parëndësishme rritja energjisë elektrike kur kemi qytetarë më të varfër në Evropë, kur kemi papunësinë dhe varfërinë më të nalë, do të thotë problemi. Jo ta shëndrosh. Po gabimi thashë se çka shkatroi me atë flakareshë ndaj policit. Tash puna e energjisë elektrike është diçka që me presion publik mund do të thotë qeveria të reflektojë. Dhe të ndërmirën masa, konkrete, dhe shumë mirë që ka ndodhë. Mirë po çështja asociacionit, çështja kufirit, demarkacionit që kishte protesta me parë, çështja Jablonovicit, kur i pat ofendu në anët e Gjakovës, ato ishin disa situata më ndryshe. O vetëm edhe në atë kohë, së të harrojnë, policia Kosovës. Jo, tash po e bëj një paralele kështu. Kur flitej për bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë, shumica nuk e kishin iden se çka paraqeten në fakt asociacionit derisa nuk u ngritaj ai tym. Po tash ishte mjeku. Edhe çose për asociacionin energjinë elektrike, për energjinë elektrike. Po deklaratën e sotme thotë që na nuk frikohemi me thelu asociacionin. Nga një marrëveshje që patën shpallë të dekur. Ne të gjithë për energjinë elektrike jemi koshient se është rritje e çmimit që është paralajmëru. Okej, qeveria përdor atë arsyetimin se është një krizë globale dhe kjo ka ndikuar drejt për drejt, qytetarët kanë drejt me u ankuar dhe me bërë presion te qeveria sepse po pajtonëm atë që e tha se jemi populli më i varfër në Evropë. Mirë po, tash, zoti Molliçaj, me shfrytzu kretë këtë iniciativë, me u mundu me kapitalizu duke provoku, sa i ke provokimi hapur, ndaj policisë e Kosovës. Policia e Kosovës... Ajo taktikat njëjta që i ka zbatu edhe kur ka qenë në vetë vendosje. Po tash janë të stërvjetruara të tejkaluara, sepse me të vërtetë u mundu që të hynë në qeveri, ka një mlef, zoti Molliçaj, i cili nuk e kuptoj pse aq është i papërmbajtshëm, u pa edhe te disa aktivist tjerë të cilët nuk ngurun, masi që zoti Molliçaj i goditi policin të agodas, tek zoti Kurti e kam pasur të kundër. Ka qenë rasti Sasivar Haxhijajt, kur askush për vetëvendosës nuk ka reagu kër e kanë zirë njerin zyrtarin për veturës. Ajo ka qenë rrugashëri klasike. Jo, ajo ka qenë rrugashëri klasike. Po, në atë kohë është matë me mos tjetër, e tash me mos tjetër. Për shkak se për kritikon Kurti. Tash të jojo, tash të flasim se ishim të i krasu këto dy figura. Dhe janë taktikat e njëjta. Zotin Kurti unë e kam pa duke e zvarrit me qindra herë në për protesta. Qysh nga policia Serbisë, deri tek policia Serbisë, po në asnjë moment unë se kam pa zotin Kurti duke i rënë flakaresh policit. Jo është një video në kur vërë. Ma eronja gju sprej në sy. Jo, është distanca e afër dhe kur ti reagon, se të fundit ke pasë edhe plot aktivist të rahur që i kanë zvarritur në për rrugë dhe të arrestuar, dhe thot nuk është që ata kanë kalu pa dënime. Dëremi vesh, përfshi edhe këta emrat këtu që janë të deputetve, ku besej bën pjesë edhe Shqipja për shkak të një situatë që ka pasë në parlament. Këtë grupë po e... Vesh për gaz, jemë në. Vesh për gaz. Dhe thot nuk është që nuk janë balafaqu me ligjin.